Ishin të të kërku rrugë dhe me të sakatu. I kishte ik truni. Ato Po, kë gabim klasave ka do më kalun ke komët kë klasave. Edhe janë trem. Kur i Qa, do kush tremen, ata kë klasa nuk tremen, vllaj. O lali, Po, jam afru atyve kë klasave. Nuk Edhe ka tremen qenë- ato, vllaj, ato të ngrejnë najë, po them, inshallah s'kapin. Okej. Ai e ka marrë personale, gjas me të shkoj ke shtëpia ime, do shkoj kështu, vale. Lidhje kishte fare i mërdet. Nisë më nisë. Që vret mendja më burr. Ato kanë punë me mu, s'kan punë me asnjë njeri tjetër. Hallet e mia i zgjidh vetë. Qa ditëm kur të shifeni, kena me bo belaja, jam grizli ataja, servi bëj skandale, mama, ti po don fama, kjo është ke drama. Do bëhesh i famshëm o Grizi. Po, jo me video të urret, u mor peng. Ti ndrysh nuk ke se si mu bërë. Dhe Ka me shanse, muzikë si të nuk arrit dot me, po sa arrit dot me prek mu. E ke Me të muzikë si të bë gja. Po të paktën ai trailer bani i film. Me muzikë jam duke e bo, ose kam bo hitet që s'kan I montazh shkurt. S'ka që me bë s'po. S'ta hap mamon. Dhe i ke plum pushkë tu si edhe për lagë. Ja bo zoti rrysk. Po s'ko mos i gjo me vetë, o dak, veç më duhet edhe shpirtin ko. Shive Grizë, si diku të se bëj shaka. Shi akoma rritu bo be tipi. Jam tu pra, në rrugë për rrugë, non stop. O Grizë, do atë gjej unë ku je tani. Të më gjendët, Seriozisht. me rëmë shtëpi. Po të gjeta. Po mirë ti provoj. A ta si të zakur aty ku je? Po se sjell dot. o. Ata sjell se unë e di ku je fiks. E njoh atë pallatin, o Grizë. Po mirë më mirë, po jam këtu, po s'jam po sa 5 minuta ashtu. Jam ujku vjetër, o Grizë, në ato rrugë. E mbylli kamerën. E mbylli kamerën, lepur. A Po ja lepur, motorit dhe ndrro lokacion Grizi E mbylli shpejt. kamerën, lepur, se e di që unë atë lagje e njoh me sy mbyll. Kemi thënë me një herë pse Jam më 100 i vjetër kilometra në atë lagje. Tirana. Tirana Ka njihet vite ka Olsi atje te 5 maj, te New Jersey. Atje atë çoj gozakun aty ku është. Ja marr bërë për lena e si qa. Hape kamerën, shishi ka hyp motor tani është tu lëviz. Është tu ndryshu lokacion, po unë e di ku do shkosh e Grizë, do shkosh një çik më poshtë. Do hysh ka ajo rrugica në ngushtë që si do të makina. Olsi, as më man nën? Jo, për zotin. Seriozisht? Mirildin, me Shitje. Katalin. Picja furrit buks. Ka ka përmend, ka No, no, jo, jo, jo. Se di për zotin. Nëse kam ndryshu, ka u bo shumë vite. Ku rritë? E kapin Grizin, Igor. Unë rritë e parku. Se di. Lëre Olsa do e presësh në pesë, ta ishte për ta prem besë, e kam prem, e kisha prem besë, më shok. E kam telefon këtu, po unë tu i thonë ikë në shtëpi. Kozaku. Je ka premia në besë, më shok, premia në besë, thotë. Ata të fut kozaku ose s'bën gjë. Jo kozin t'ja çash, po s'ja çaj kozin, po unë e gacmova vetë, i thash e di ku je. Unë edhe nga shtyllat e tensionit e di se ku është. ai. Ja, s'më gjet dot tash. Ku është ky koz? Mirë, ma tregoj shtyll. Po s'më gjet dot po them. Po ma tregoj shtyll, tani po ta them direkt ku je. Prit, prit, prit. Ai iku janë gjashta. Ama, Po ti i pa që pilaf aty të andi. a jam, a jam strateg, Bravo Grizi vari karin. a jam strateg e Grizdo. Jo, lokacion afër është, nuk jam larg. O Grizdo, po unë ato lagje i kam qit, mo. A di ku e ke, a di ku e ke Ols? Te elektriku. A di ku paguhet fatura elektrike aty te Jo, s'ka i ka në sipër, jo, është e poshtë kjo vllai. Është poshtë kjo vllai, është aty ke lagja vetri kjo, aty rrotullohet, se ka rrugica që i njeh mirë aty ai. Unë e njoh gjithë në Romë me rrugica e mirë, vetëm lagjen. Po jo, po ato Ore, aty ti e i ke. fut rrugicave për me Jam dalë duke te rruga O barikadave. vllai, e Ti di, je e aty di ku po mbrapa. rri, o ti brother, ky llogarit tani ku nuk hy gë klasi. Është rrugica si që tani mbrapa, te rruga barikadave, a din? O vllai, ky është rrugë, ty është tu llogarit tani ku nuk hy Edhe makina. direkt kjo rrugica e Edhe nxjerr te unë e di, Selvia, edhe këtë unë e bash di te se kush Selvia, ku ta fut ai hoteli. Ore vlla. Ti e ka i black. Ky tani edhe pak del ani nga afër Turdajës. Se ato lagje shëtit, kështë si qesh. Ja di unë, ja di unë gjithë, Vetëm o se vlla, aty nuk jam për momentin. o vlla, jam shumë i fortë Po për ato shihet lagje. kjo fut te rrugica te Selvia aty edhe O ti e brazer, ka i hoteli ma black, e di që i black, posha, black e di diamond, që i bravo posha, Samuel. o babale, e di që i posha policisë aty me motorën. Sa e më turshin polica tani u fuqa s'më gjeshin mo. E di që i kom kalu në sy atyve e gjithë klasave vlla tash ku ka qenë ai. Ca kanë qenë të unis, mrena në makinë, unë i kom kalu në turi, se tash po i lidh, la lëvizin që kanë bërë. Me rob shtëpie. Njëri nga ato çunat më tha mu, ishte për jashtë në tokë me kapele, se i shkova flak në turi kë klasit. O, kujdes se na përplasën. Ika, se isha shumë shpejt. Po s'ke shansë ti si ata kanë ardhur, kanë shku kanë marrë Kozaku, pa pastaj kanë zbrit për poshtë, po le si ke Po takuar. lale, ato kë klasat ishin ke 5 maja. Dy copë zi. Lidhje ka te 5 maje kjo klasë, 5 Me rob maje. shtëpie sa u nisën nga 5 maje, dy të zi. Kozaku është në kret tjetër krejt në Allias. Jo se kanë qenë ato ose kanë qenë njerëz tjerë, po dy klasat zi unë i kom kalu ball për ball Dy shpejt. klasët nuk kanë lidhje kjo klasët te 5 maje me lagjen e Kozakut. Po la nuk e di nga janë nisë ato, ndoshta nga qenë edhe nga shtëpia vet. O vllai, ato janë nis nga kanë ardhur nga Kamza, nga poshtë Kamzës kanë ardhur. Ato kanë shku kanë marrë Kozakun, kanë ardhur këty. Do nisen direkt për dajt. Po pa marrë pakon, Deshin me morë pakon e me ik për dajt. Punojnë postiera djem të të pa vllai. futet. Jo, janë çunat atje me kë klasa. E dim se ka ardhur. E di se sa është më 3 minuta, po s'kan lidhje. I tu i ke të të njekët, se ndrysh nuk ta gjenë lokacionin, po i tu. Po gjetën ato ku jam unë, me rob shtëpie qofshin burra të fortë. Po supozoj sikur gjetën, ç'a do bësh? Po futin lokacionin e TikTokut. Në njoni do ta lup dek aty. Rake kokës në njonit më pafsh. Hasta la vista. 63 ishin ato? Zi, po, dy copë. Sa Apo se dolën nga jam të janë gjuhë zhurmën. Aha. Këtu ku jam unë, s'kaloj, këtu ku jam unë, s'kaloj 63. Po zi, nuk e kam frikë qa po thoni ju. Thjesht po Që ju i jam motër na fut në i baqet në kujkë. Ore. Se E që na gjeti, e që na bone më babale, na fute, na futen, po. Na fute grizin gjak. Jo. Çka na bën oltë? Tjetër Ja, pilota. Qyre, qyre janë të ardhë me kështu enigma që mas me i pa Tjetër kush do të është. drejtë të kujt Nazari babale, mu më kujtu tash dalë një herë te Kozaki. Po mirë, unë e qova me shkujt emrin tim, o vllai, emrin Se ta. po bëhet shumë shumë muhabet, a kuptoj? Ika ju rrit zoti po, se s'ma ka mu, po ikin në shtëpi. Takon. Jo, po Po qa jo, mos shtëpi, të në shtëpi sonde, shi më në po hotel. qa shtëpi do i kes ti. Ke shtëpia jam Ti me po rob pret, shtëpia, hajde me ti ke po shtëpia. pret, ti po pret çohet halla nga gjumi, ç'kush është shtëpia e hallës. O i kam shkrujt Kozakut. Unë s'kam halla fare. Dhe Po mori kjo tezi. shoqja nga mori kjo shoqja nga Ukraina, bur, kjo shoqja ime Daria, edhe ta mor pak në telefon. E ke puq, vllai. Pse Jo, i mo është the shoqja ime, ku ka E i. di sa shoqe jote, po ndje shoqe edhe e A çunave. do ta bëjmë, po s'ka lidhje ajo se njeh njëri është nga Kievi, Ukrainës. Janë shoqet e mia. A ka ka nershme. A, jo s'është e ndershme burr, eskort është, po është shoqja ime. Ajo që ka dalë ke videoklipi Montana Boy me tatuazhe. Po jam a Frank se s'ka kush lidhje me ata gjëra. E, po le më për çfarë punë ka Kozaku, se Kozaku është në gjumë, po hajtë se në gjumë. U çua e zuni gjumi pa. Një, E, një, mos e ne, mos e ne beso Kozakun veç. Kozak, Kozaku më tha mu, do mesh, do marr këtë pakon Tiron, tha do nis, do nisëm për Vlorë, të marr tha të pakon tjetër, tha. o vlla, o Nazar, në pesë tatë jam o vlla, po më vran. Ti do lash gjakjet e mia, unë Me të s'ka vra, çfarë me të më vra, për me të vrarë. Për me të vrarë ta jap unë edhe që Kam s'të më bërë qëty për me të vra, po. Po për degjeneru nuk degjenerohem dot, është e vështirë. Ja, veç ti jo, na tjerët po. Po, Jo, ti jo. unë po them për rastin që kam në fjalë, a kupton, nuk e di për ti, s'flas dot për ti. E, ma Jam grizi. strateg shkolla e vjetër, oratori, Grizi, kur, s- kur s'ke, kur, mashtrix me me kur klasa s'ke, të lartë. një gjë Edrin, kur s'ke kur gjo në dorë, të dalin një 3, 4 vetë, 5 vetë, po nuk po them si ulesh në gjoj, po, po hangër drurë, s'ke ka më shku. Po vllai, po ti Gris, do u Ti- thash ti e si lagja unë. ime vlla. Babalja fol me babalën për ke lagja Kozak. Po se, pa, se me vjen fare. Ti do me thonë, ti mleke mu ke Kozaku, e? O Grisi, kush është mashtrimi më i madh që ke thënë? Ke Kozak, ke Kozaku kam frikë, unë ke lagja Kozak. Gjova zhutin, se më punë të të Kozaku. Të qi, rob të shtëpisë, jam ka shkoj i rob. Kam për ty ta marr Kozakun për dy javë. E, po hajde Mirë bu se sa ka, Kozaka kam pa mirë. varet edhe pengmarrja babale, se Po, si e ke drejtu pengmarrësin, Ika, e ke dhanë me hangër, Jo, po nga di japim ne dilemi vetë. Mafia, pse u bënë atë spremave? Po si thash gjë për zotin e madh. tha. Po pse thu si thash gjë se ti i ke thonë, po ti e ke marrë në telefon. Pranoje Po për këtu, për zotin e Po, e madh, mor. ore. Ore, qa, ore vlla, po nuk ishte Kozaku nga gjumi më u zgju pse Po ka qenë ka qenë zgjuar ore. Po qa zgju dhe, o vlla, o mon, o, o, o mafia, kena jetë rrugëve, por i dim si bëhen skemat. Ore s'të gënje për zotin e madh. Isha në live po ju shikoja. Ha, edhe ja qove live-in atit. Po shpërndava live-in, po atje kishin shpërndar 1000 shok live-in. o. Ja shpërndava, shpërndava live-in, thot, Ore kur kanë nuk u përgjigj, Ej. kur nuk u përgjigj live, theje mora në telefon. kanë me mbyt ata më vdekshin të rapt. Po e di Me, a- se isha, e, me arëm, o shok, ishin me arëm, ore. me dy kë klasa. pash në telefon isha unë, po, po i thash, A i ishin me thash, dy kë po, klasa? Mafia spioni, e di më papale, po nuk e prano. O babale, jo se s'jam spion, i shpërndava live-in. o. Kaq. Mos shani ju, opinio, opinio, ai ai është zgjuar të brez. Kanë me e kap, rob, kanë me e kap atë, mbaj më der nesër shi. S'ma hap më telefonin Kozaku, o vlla, i thash. Po pse re, qa doje moti? I shpërndava live-in. thot. Ku po po, Mirë, kush po live-in ja shp- A? po live-in ja shpërndava, Ku mo, vlla. futet? Ku? Në futi moderatori jot, ku dëgjon, ke kishe një me foto të bardhë, kush ishte? Hajde, haveri, hajde, kush ishte ky moderator që më ka drejtat? E futa unë, a, ti. Jo. A, ky më futi Kani 44. I thash kush e futi, vlla, thash si më erdhi papalja këtu. Kozaku e me blinda me dy G klasa. Ore, ky i pa bes fare mafia, o shok. Që Me marr- dy G klasa, E Arpini. marr s'e, telefon, e pa le sa herë ka marrë në telefon. Jo se se ka marrë telefonin, nisa live-in, o vlla. Mirë, ai e burr hap e kamerën, nxirri thirrjet e fundit. Jo s'kam thirrje të fundit për zotin e madh. E... E di çka Po, kisha ke qef mirë. rob, se a- ai Grezi më ka shar dhe mua një herë ai vlla, prandaj desha rob. Ti ai shinte rob Po zoti Kozaku. Çela, Po hajde iku, lart, zoti Çela, hajde lart. po iku rob, ti iku. Ju futën për laqe. Pse dole re Klevis? Shife nesër atë Grezi si ka me e kap rob. Po nuk e kapin totë përse krizi i ikën në vllai. Çka Ore ka me e kap ore. Nesër Kush do është. ta kapi, kush do kapi e mafia? Kozaku. o. Po ta kapi Kozaku si po s'e mora peng. Kë do marrësh peng? Kozakun. Pse qesh, ça i bëri, ça i bëri valla që ta kapi? Ça karin i boni? Po di unë, valla. Hare ça i boni valla? A si gjo si ka bua, po po lejo, se s'ka lidhje baba, nuk ashtu është mërzit Kozaku. Ça i boni, shok, i boni ndonjë gjë? Jo, si bëri. Ai vajti te shtëpia. Apo vinte te lagja vet valla, i do kari te lagja vet, kush problemi? Kur ti vjen në shtëpi atëherë, si vajti në shtëpi valla, i vajti atje. Por e di zotëri, ça të boni o Kozak, hajde lart, ça të boni? O Kozak, po hajde, se ishim të bo shaka. Ça të boni o shok? Ishte të as, as me të shajt, as me të lagja, se i thash unë, valla, shko tek lagja, ti nuk shko te shtëpia, shko te lagja, shkruaj atje, kot qesh me Kozak, shkruaj ka, Kozak Zhulaqi, kaq, për shaka. Ça bën kot tani, kot pa lidhje? Ka një orë po të merr Olsi telefon, po thotë lere, lere ti prapë ti kot. Ça do me bo, emrin me Grislin tash apo ça? Ikni jo, ti shkruni mirë jo tjerë, të më na rruni kare këtu. e. Po Ti do më nako se na ke filluar se ta shkërdheva rracën pjellë, këtë rrapsh. Po, o ke ono. Qifsha motrën pjellë. Kush sha këtu njëri kozakun babale në mafjen ishe. E di e ka sha. U që se ka sha për pa ashtu për punë tjera tjetër muhabet, po jo për këtë kot pa lidhje. Po kozak hajde e këtu e bëhet se lë name, po si ka la mua, hajde që të soje, po si ishim të bërë Edhe me, edhe me Klevizin ishe shani, kot pa lidhje, kot, pari karin. Jo, jo, lese. Qysh jo? As po, që shanë Klevizin, apo? Po jo baba se aty ngec si kot, i shkau goja Klevizi, po nuk i ishte faj Kozaku, për zotin, lere. Për Klevizin më shkruajti mu tani më thotë më shau Kozaku në ropë. Babale tani gjo vllai, nëse s'mbaj unë do mbaj normal, do mbaj anën e Klevizit se kam nga Kleviz, e shave ti apo çau ky Kleviz? I shkau goja, o babale, leri aty, i shkau goja keq Klevizit, të kam vlla. Çfarë Klevizi i pari? I shkau goja keq Klevizit. Nuk i kishte, Kozaku po bënte shaka o vlla. Jo 47, jo loto, jo pidha, jo gjëra, i shkau goja në fund edhe jo. I shkau çik goja. Ti më them shau Kozaku e Kleviz. Nuk ishte faj aty, për zotin. Kthe përgjigje, zoti Çela se këtu je. Ishin duke bërë shaka, o vlla i shkau goja pasaj Klevisit, edhe jo pak. Nuk ka shark, nuk e shau Kozaku, jam vdekshin tërë, jo, isha, isha unë aty. E nuk e di për Klevizin, se kazi Klevizin më tha më shau Kozaku, po... Jo, jo, e shajti, e shajti më vonë, isha unë e shajti. Për Glizin, për Glizin e do e fut kot, me rob shpia do e fut kot, o Kozak. O babale, e shajti Kozaku se ishin të... Ja, ishte kishte edhe Pablon aty Ore, dakord, se mos e paska shar Klevizin, se di gjë, për atë s'di gjë, si gjë. Ishte Eder, ishte Eder, jo. Për këtë është po ja fut, është po ja fut kot Kozaku për Grizzly. Kozaku thoshte 5 7. E dërgoi Olci o vlla, e dërgoi Olci te lagja vet. E dërgoi Olci te lagja vet, i tha të shkruaj aty. Ka fut po e di sepse s'futesh. Edhe un kot i thash, shko te Kozaku i thash. E ishin këtë, e ishin. Kush po ishte moderator? Fute, fute. Kush e është nga moderatorët? Po e fute në ikën ai vlla. Fute Klevizin lart një sekondë burr. Por eshin o vlla, eshin ja, shkon eshin moderatorët o vlla. Kush është nga ato moderatorët ju heq fare? Ka probleme, ka probleme vetë ai se është njeri e plak. Ky mafia, ky i ka bo gjitha, ë? Ky ka Ky ka fut intriga. Çfarë problemi ke me mua ti mafia, se të kam parë kohët e fundit se sillesh mirë. Dhe. Ça problemi kam me ty unë? Ja do të bëj do me bë tatuazhe ti në Itali apo se nuk po mu tatuazhe? Po ça këto presione? Po vlla, ja po më dëgjo se çfarë po them, çfarë halli ke që çohesh herë merr tjetrin telefon e nxjerr nga. Ç'të duhet e kam shokëm, do kari ta marr në telefon. Ja kari, ça do me të degjeneru dhe ty tash? Po të hajde shamu aty do kapesh nesër. Mos. Po unë të shirë rob të shtëpisë tyre. Ok, hajde shohim nesër, bravo. Është jo rob shi keq, ta shirë atë. Nesër, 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 coming soon. Ta shi gjakun. Kush e isha Coming soon nesër, nesër, nesër. Po mos shaj. Jepi vlla, jepi, nuk të shaj. Lëre Olsole, mos e ishe brother, çka ke? O gëzë, o gëzë, si vje këtu shumë. Po le të shaj, o vlla, lere, vazhdo jepi, bravo, jepi vllai. Double nesër, e ke double, o vlla. E ke double të raf me nesër. Jo, lere, vlla, mos e ishin, le të shaj, o vlla. Që të kemi shans të rafim. Futë pak atë Klevizin, vlla, futë pak Klevizin. Nesër e ka double, pillë. Po Kleviz, dil njëra live hajde prapë, Kleviz, mos nuk punon. Hare Kleviz. Ore, kush më nxjerr mua valla? Nuk të gjen njeri ke probleme vet. U mafie. Jo vlla. Po ti a më the mu më shau Kozaku valla. Dër një sekond tani valla. Mm. Tani para 3 ditësh djali kishte pirë, apo? jo? Kush? Kozaku para 3 ditësh. Nuk e di, vlla, s'kam qenë. Ishte pirë djali dhe ishte bërë gërnet. Po mirë ose këto si thoni ju valla. Po nuk kam qenë ore zëmra. Ë? Isha live Pa. me ju në dritare sot, ore, Ka natë prandaj. për natë 3 vjet rresh që mu ul, thot kazinoja, la Marina Bay, la kshu, la ashtu, la 5 shtatat edhe unë e duroj. I kam thënë 100 herë boll. Mm. Kërkon një herë falje, një herë kshu, një herë ashtu, një herë shan, një herë ofendon, një herë ul. Okej, mua më shkau goja se bëra mirë aty. Më shkau goja njerëz jemi, se durova plasa, plasa, durova njerëz jemi valla. E po mi, po si mos thuj që më shau ai, paska Po shkau edhe më goja shau ty. dhe ai na ropte, tha Po mi më shau në aty në Europë, po e paska sharë ti më Klevis, se kur e shaun ti çfarë do bëhet, do drejt mbaj pishtarin ty. Po ai ka 3 orë në live valla, duke duruar atë. Ë, Klevis, po e ka sharë vetë i pari, mos më thuj mu më shau ai këtë palidhje. Jo nuk e shajti Klevisi, shkau goja. O Klevis, kur nuk e Po duron? mirë, i ka shkar Po goja. e mirë ti më nuk e shkau fali, goja po. tani, po tani ka 3 vjet do na ashtu natë për natë, i kam thënë një herë boll, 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 boll. Po mirë, po të shkau goja, po mos më thuj mu që më shau Kozaku, o vlla. Po edhe ai më shau, se këtu ishin këta, e Ore, dëgjuan vetëm. o zotri, të shkau goja ty, të shkau goja ty që të shau, se paska sharë kot. E ke sharë ti të shau ai. Po si, Po, Klevis, bëni bravo që kot, tash i kur- thot kazinoja kur ti mund t'ia kthesh diçka tjetër që ai bën, po e thash në familje, çfarë çfarë do më bëhet Klevis, si je i vogël. Ore nuk e shava unë i pari atë valla. Ore, zotri, mafe po thotë ke sharë ti, vlla. Jo e sh, o babali shkau goja, po këtij Klevisit kesh. Ore, i shkau si shkau goja e shau, vllai. I shkau goja, e Pastaj shau apo jo? E shajti Kozaku, o vlla, e shajti dhe Po, e, pra, Kozaku. e shajti çfarë po se? I shkau goja. Çfarë është kjo shkau goja çfarë ti ti në Europë? Çfarë, çfarë më bëti bëni kot? E, aty rrim gjithë na gjithë dark dum s'dum me Kozaku me ne jemi këtu. Unë ti, mafia, Olci, profesori, ne rrim këtu, ne jemi këtu. Çfarë kari pi, me sa një tjetër në Europë tek Leviz Barikari, se bëjmë shaka ne sa shaka bëjmë ne ditë për ditë. O Gristo. O Gristo. Kurse nuk shaj më. Kërko falje që shajtë tani është si fillim. Me rëpshirë, mos hajde, mos jo këtu live ti me shajt tjetër nga rob ti o shok. Po, Ne- po, ke drejtë edhe për. Po ke Po çfarë Drejt, jo, po? vlla, ej, shife, 24 orë ti nuk i kap në Tiranë, mbaj më nuk po të çaj. Po ti 24 orë si kap se sot ti ke si pidh motër, po nesër ke për ta parë. Po do ta çaj kokën e budalla. Ore Nuk do vlla vazhdo shkoj. hajde, po e shohim nesër. E ke double tani të rafme në zemër, të garantoj. A e gëj, e tregor. Mirë. Në rregull. Apo i vdej Nesër- këtu. Po pse ike sot me vrap? Po pse ike me vrap sot? Si si po Gristo. Si si po Pse i Gristo ke si vrap? ndër te. Unë me pamti, do të bëj Po pse vllai i ke me me- pamti. Do të bësh tatuazh në Vlorë ti mo? Do bësh. Po të Mu të rrit. tregon vllai nesër, po hajde. Do bësh, do bësh. Ti je 17 vjeç, e, unë jam sa baba jot me moshë. Kur, Hajde, hajde. kur dole ti? Nesër po e shef ti. Do të shohim ne ty, se sa gangster je ti. Shife nesër o vllai Shoh ti. tjerën ty si për sy kështu. Do të shoh Okej. afër. Po mirë, gjë një sekondë, do dalësh prap nesër me kamerë kështu live. Jo, dil çore këtu. Do dalësh u prap nesër me kamerë live. a? Shifën aty për sy nga afër, e do shohësh se si do trok bisikletë. Ore, mos ke bë tatuazhe ty Okej. duket vetë fotomodel? Tregon vllai, po hajde nesër. A je fotomodel? Nesër, nesër flasim, hajde. Fotomodel ti kështu, ë, je i bukur. kështu. Nesër, nesër tregon vllai ty. Kështu, ë. Do ta zhgaravi surrati nesër, po nesër, nesër. Ka surratin. Unë ta marr Do erë. dalësh nesër, Unë ta do marr dalësh erë. nesër live. Unë nuk lejem me punu më, nuk lejem me jetu më. Ik se ta shivë të qitë vdekurit në valik, më Ik, pikë, ik, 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 o ishi tani ishi. Ik, o vlla, ik. Ta shi familjen unë, Ik, pikë, o, motër. Rob, ta shqip shta gjakun, ta shkel nonën me shkel më fytyrë. Ishi të dy. Rëpshin. Ik se të shiva të vdekurit Ta në shkel valik, nonën me pikë, shkel më motër. fytyrë. Ik se të shiva fisi, Nika, olca, ika. Ik e presë, ik se s'është me të shajt, më vlla. Po, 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 po. E, që na bonën në shok.